Dashur si e. Të dorësh si e, unë si bashkë një gjë. Më në fund mbritëm këtë ditë. O shok, si ka lut? Ti çik ftohet po. Punë që spret. Si jemi? Si bashkë punët? Pa të probleme me demolimin jo? Jo, ne organizuam dark kur edhe s'kishte shumë lëvizje. Po, pushtimi edhe si strukturë, struktura e lehtë ka qenë, nuk është. Po, do të thënë organizuam mirë edhe gërmimin, mbaron punë. Ka ngelë vetëm zona e palestrës, e kemi lënë për një fazë shumë të voshme që organizojmë punën me beton. Shikoj sa shkoa vërtet është thotë, po patën sa është thatë. Tecet me këto volume të mëdha dhe pastaj po filloi. Besoj karabinaja dhe filloi të shumë shpejt pastaj. Po dolëm në nivel 0, po ecë pastaj karabinaja. Si jemi me afatet, mund ta kapim në këtë shtator? Po mund ta kapim shtatorin. Thjesht duhet të punojmë gjithë verën. Patjetër. Me shfrytëzuar çdo ditë. Që të na japi edhe në një 2-3 javë kohë që të bëjmë mobilimin, të bëjmë gjithë këto sistemimet. Tani ku jeni transferuar? Tek Nikit Dardani. Mirë. Vazhdojmë se donim ke kongresi lushjes që mos e kishte më, por pa ju ishte vetëm dy turne, ju bëte një sallë e shtes, për klasën e parë e bën laborator IT ato dhe s'kishim më. Po, mbajmë. Aty dhe vazhdojmë prapë. Domethënë me prindit na tepron, vetëm se e kanë një çik shumë vështirë prindrit për të na i sjell. E kuptoj, vetëm problemi që kemi është që kjo punë një e bëhet. Shiko, tani dhe me sistemin e ri që gjithë regjistrimet bëhen si pas rrugëve, praktikisht shkolla do mbushet, sepse do ketë letemi kuadratin e vetë që do shkoj të furnizoj me nëzënsit aty. Kështu që në gjithë këtë hapsirë, vetëm ideja që palatet e shofin shkollën me sy dhe balkonin, dhe praktikisht fëmija është i sigurt, është ideale. Shkollë bashkohore. Fantastike. Shiko, si objekt është objekt i vogël, ëh. Po që nuk shoh asnjë arsye për të vonuar. Larg qoftë moti ose në gjë tjetër, po. Për sa kohë që është vetëm ftohtë, po jo shi, edhe gropa nuk ka problem. Ecën kollaj. Keni sa klasa parashkollor? Një. Një klasë është. Dhe pastaj nën tjetër, që 10 klasë në total. Mirë, shumë shumë mirë. Ato informatikës, biokimisë, ka ato ambient. Shumë shumë mirë. Psikologët e mësuesit, çka një shkollë. Është zakonshëm, shumë mirë. Ka tualetet për stafin, për mësuesat, për nxënësit, për personat me aftësi kufizuar. Pastaj do marrni një hyrje, do marrni dy hyrje për në shkollë. Pastaj ngjitet për të përcaktuar në çdo moment nga ju. Sikur me dy ishte projekti, të paktën. Jo, mundësit janë për të dyja, pra ke një hyrje këtu dhe një hyrje aty. Po, me fjalë kështu e kishin llogaritur se kjo është mbrapa, kjo është nga palestra apo një hyrje. Po, ajo mund të rri ajo hyrja që është atje, hyrja kanë tjerë. Mund ta gjykojmë si shkollë. Shkon në finalet, të intereson që gjithë lagjet sjellin prurjet, apo sa kohë që pyet kollaj, kanë akses, kanë palestra që përdoren mbas mësimit. Është qetësh mbuz rrugë që thosh për sigurinë. Fix, fix, fix. Kalamajve. Në praktikisht kjo është nga të vetmet shkolla ku shumica e banorëve i shoh fëmijët vet në në obor, nga dritare. Është një shkollë e niveleve bashkohore. Ne kemi marrë pjesë edhe në rishikimin me komunitetin. Janë bërë 2-3 seanca. Midis dy projekteve kemi përzgjedhur ato që i përshtatet më mirë shkollës. Dhe kjo shkollë do jetë mjaft komode për të gjithë nxënësit e kësaj zone. Shkolla Viti Belli aktualisht frekuentohet nga një numër relativisht të vogël, edhe për arsye se largesa nga territori ka bërë prindrit domethënë të shkojnë në përshkollat e tjera afër njësisë. Ndërsa shkolla Gjizmi Delli tani me këtë projekt jam shumë e sigurt që do i shërbejë të gjithë banorëve. Këtu janë rreth 500 familje që përfitojnë nga shkolla. Jam vërtet i lumtur sot që për njësinë tre, por sidomos për gjithë prindrit e shkollës, që çojnë fëmijët në shkollën Gjizmi Delli, kjo është një ditë që ne japim përgjigje pozitive, siç shkolla ka filluar kantieri, e di që prindrit e kanë pritur prej vitesh këtë situatë. Ne kemi ndarë shkollat në dy lote, ka që një lot i bashkisë, një lot tjetër që ne bëjmë me donatorët, me PNUD-in dhe Bashkimin Evropian. Si sot ajo shpreha, kali dhuruar nuk i shifën dhëmët, kështu që kjo është një shkollë që në erdi e dhuruar me një paket shkolla tjera si që është Besnik Sykja dhe Asim Vokshi, dhe për procedurat e Minduraku gjithashtu, për procedurat e tyre, Bashkimit Evropian dhe PNUD-it, mori pak më shumë kohë. Si që parme dhe nga fatkisia e fundit në Turqi dhe në Siri, tërmeti nuk kursën. Se e populli madh, se e populli vogël, se e i pasur, se e i varfër, se e i ke mundësit, se si ke mundësit, është diçka që godet në mënyrë të pamëshirshme për cilën çdo komb duhet jetë i përgatitur. Po unë nuk besoj që ka pasur një komb me një leadership si ai që veriston që në një kohë kaq të shkurtër ka realizuar rikuperimin e këtyre veprave, jo vetëm gjendjen fillestare, pjesa dërmuese, mos them të gjitha, kanë qenë më të mëdha, më të bukura dhe më të forta, përveç se le të themi kur është rindërtuar në të njëjtin vend një hapësirë vogël në fshat, po çfarë kanë qenë hapësira urbane, kemi thënë prej kësaj fatkeqësie të shfrytëzojmë mundësinë
ta bëjmë që shkolla më të madhe, ta bëjmë që më të bukur, edhe më të fortë. Sigurisht që ne sot kemi vetëm fillimin e punimeve, po do punojmë me kur i thonë me të pestin, do punojmë me mashtë pest, sepse besoj që edhe për prindrit, le të themi është e zaruar durimi dhe mezi presin që në shtator ne të futemi në shkollën e re. Kështu që do respektojmë afatin për ngushtë, na japin e disa javë kohë bashkë me drejtoreshën që ne të kemi mobilimin bashkohor dhe gjithë amenitetet e tjera të shkollës, bëjmë dhe kolaudimin dhe të sigurojmë që gjithçka funksionon dhe pastaj të ripresim fëmijët këtu, sigurisht duke respektuar edhe kodin edhe le të themi lishmërinë që kemi caktuar që ata që banojnë në këtë lagje duhet vinë te kjo shkollë. Kemi një super drejtoresh, kemi super staf mësimor, janë të parë që dalin portale ata që krijojnë organikën e një shkolle. Ndaj dhe mezi pres që të respektohet dhe kjo rregull dhe mos torturojnë fëmijët as te Kongresi i Lushnjës, as tek Nike Dardani, as tek ato dëshmorët apo shkolla të tjera ku mund të jemi shpërndarë. Vjen mirë që përmendët dëshmorët. Gjezmi Dielli është një emër dëshmori, heroi popullit në këtë institucion. Edhe për gjithë ata që sërë që vjen fushata, sërë që fillon këto mohabetet politike, kujtohen që duhet heqin emrat e dëshmorëve. Emri Gjezmi Dielit nuk do të largohet, emri katër dëshmorëve nuk do të largohet, dëshmorët e katër shkurtit nuk do të largohet, emri Duraku nuk do të largohet, Asim Vokçi nuk do të largohet, Admir Rustemi dhe kështu me radhë. Ky është një vend që vërtet politikën e ka sport, po çdo gjë me mas. Edhe në një sport, edhe në një ndeshje, edhe fanatiku më i madh nuk e dhunon tjetrin e palës kundërshtare. Kështu që ne mund të kemi këtu bindje të ndryshme, po që Tirana është shtruar datë 17 nëntor dhe është shtruar nga çuna dhe goca tan pa ushtrinë ruse dhe sovjetike, ky është fakt. Që këta të rinj 20-30 vjeçar, po shumica në moshë shumë të re, ranë dëshmor për liri, ky është fakt. Partitë që u krijuan mbas luftës, politikat që u krijuan mbas luftës, ato që u krijuan mbas tranzicionit, vazhdojnë punën e tyre. Shqipëria ka një parlament për gjitha këto debate. Po në qytetin tonë, sidomos tani, që i gjithë bota është duke luftuar kundër ekstremizmit dunshëm, kundër lëvizjeve naziste, fashiste që po ringjallen, unë besoj që ne na bën nder, që të kujtojmë kaluarën tonë, të kujtojmë që kemi qenë në anën e dur të historisë. Më vjen mirë që u sqarua dhe çështja e rrugës Ibrahim Rugova që jo vetëm nuk u shkurtuar, është zgjatur, se shkon edhe për tek gardës ku bashkohet me rrugën e Kosovarëve tek diga e liçenit. Edhe unë besoj që një qytet i mirë ka vend për të respektuar gjithë, siç kemi respektuar me i shkollën time, shkolla Kosova, me rrugën e Kosovarëve, me gjithë sistemimin e sheshit të Adem Jasharit, me qytetarinë e nderit për Adem Demaçin përpara se të largohej nga kjo jetë. Dhe së fundi me vendimin që ne do të kemi në shtatorit Ibrahim Rugovës aty ku rruga zgjatet dhe bashkohet me parkun e liçenit. Pra, këtu po të kesh zemrën e madhe dhe po të kesh një mendje të hapur, ke mundësi të respektosh gjithë. Po të kërkosh një sebeb për përçarje për sherr, sigurisht dhe këtë e gjen. Dhe jam i sigurt që ka një qime ke syri secilit. Çështja është të shohim një herë traun ke syri jon përpara se të hedhim gurin si njerëz të pamëkat për të qelluar të tjerët. Kështu që më vjen mirë që jemi në këtë situatë, ku edhe respektojmë figurat, po mbi gjitha respektojmë prindet e fëmijët që duan një arsim cilësor, fillon nga ndërtesa. A e tha dhe drejtoresha, kjo shkollë ka nxjerrë nxënës shkëlqyer, edhe në kushtet e vështira ku ishte. Po se u rregulluan kushtet, besoj që rregulluan dhe premisat, kemi të tjerë çuna dhe goca fantastik për njësinë të rreth dhe për gjithë Tiranën tonë. Kështu që ju falenderoj me gjithë zemrën, e di që është ftohtë me minus, po do bëjmë maksimumin që të rikuperojmë edhe ditët me shi, ditët e ftohta. Edhe të na kapi vera me një shkollë të re dhe pastaj shtatori t'ia kalojmë stafetën zyrshës edhe gjithë tjerëve. Shumë faleminderit. Me kartë letër.